Investimet dhe zgjerimi i stadiumit Ademja Shari, sfidat e përfasuesës së Kosovës, do të jetë tema me të cilën Edi do të flasë me të ftuarin e tij. Edi, apo dëgjojmë? Mirëmëngjes, Edi. Mirëmëngjes, Delfina, mirëmëngjes, Gjevdet, mirëmëngjes për gjithë shikuesit tanë, ashtu si që thate dhe ju, ne do të diskutojmë sot me bashkëpunëtorin, tash po e thajmë kështu, se po e kemi kështu shpesh pasi që, si që dhjetë, kur pëllu në Kosova, zakonisht po e kemi zërin Salihu, e sot do të diskutojmë me pa mblajimin e këtyre ditëve që tashmë stadiumi Ademja Shari do të rekonstruktohet, kështu do të jetë një lajm i mirë për shkak se do të shtohet edhe një impiant tjetër i stadiumit në Kosovë. Dihet që Ademja Shari është renovu njerë, përso atashme do të amërë formën edhe më të mirë që do të kemë mundësi që të zhvillohen gara ndërkombëtare. Për këto dhe të tjera, pranë meje është Risaliu. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes, faleminderit që jeni mesin tonë. Faleminderit shumë. Risaliu, e thash, ishte një lajm i gëzueshëm këto ditë, ku Ministri i Kulturës Gashi e konfirmoi që do të ketë rikonstruktim të stadiumit Ademja Shari. Fillimisht, koment juaj i parë për këtë punë. Po shihet qartë, as unë e kem thonë edhe më herë dhe më herët edhe ndjeri kryetari Vokri dhe presidenti Agimi tash se për fatmi në futboll me gjithë këto rezultate që po shkojnë, edhe aspekti në aspektin politik, domethënë, partitë politike nuk kanë dallime dhe janë gjithë shërbim që mi përmirësu kushtet infrastrukturore as sa mundemi, sepse po shihet që Evropa, UEFA kërkon kriteret veçanta dhe nuk shon shumë pe atë. Prandaj është jashtëzakonisht lajm i mirë, nëse e kemë stadiumin e Prishtinës që përshihet që është i pamjaftueshëm për shkak numrit kapacitet për spektatorë që ka, nëse e anglisht duhet upgrade e ngritim në nivelin e 4 stadiumi Ademja Shari. Dhe nëse ndërtohet stadiumin që kryeparlamentari do të veseli premtoj që do të shkojnë procedurat ma tuti ashtu se edhe Ministri Gashi për të ndërtu stadiumi i madh nacional, atëherë kjo me të vërtet do të azitë qështjen për 15 vitet e arshme dhe një shtetë ka që i vogën mi pas 3 stadiume të kategorisë 4 do të ishte diçka e shkëlqyeshme. Prandaj shpresoj vetëm se do të implementohen gjitha këto që kemë marrë për si. Mirë shumë, tash qofse rekonstruktohet, do të ketë mundësi që Kosova të luajë në Ademja Shari? Po, në... si të bëhet i kategorisë 4, të vjen një inspektor i UEFA-s, po, ose dhe i FIFA-s, se UEFA i ka pa kriteri me trona, dhe do të mund të zhvillohen gjitha ndeshet, do më thonë, ne se tani pastaj janë shkallë për fazat e më të tjeme, do të numër të caktuar spektatorë, për shembull finale. Po edhe klubet, nëse shkojnë deri në nivel shumë të lartë, do të mund të luajnë aty. Por mos të harrojmë edhe faktin që për pas kësaj, ja dinë kemi bërë përrimin e fushës parë në Skënderaj, po, gjashtë fusha do të jenë shumë shpejt, gati me standarde, me përmasa të UEFA-s 105-68. Këto e në para pa, dhe me thonë, në aspektin e stërvitje, jo për ndeshje zyrtare, po mund bën edhe për ndeshje zyrtare, sepse kem bo me kohë që për masat jenë tila që pranon. Edhe futbolli femra më starrojmë që duhet është një prioritet dhe gjeneratat e ri. Atëherë, me të vërtet, Kosova do të ketë mjaftushim infrastruktur që filloj shumë seriosisht tash edhe për zhvillimin e futbolit të rive tjera. Stadiumi Ademja Shari ka kapacitet më të madhë se stadiumi Prishtinës? Ka rrëth 16,000, tash më varet inspektorët kur vinë sepse mund të jetë kërkesa për safety and security që unë ata, sepse duhet shikus me dalë për një kohë caktum, po unë besoj që do të kapacitetin të aketë matë madhë, edhe për fatë mirë ka dhe ma shumë hapsirë për rrëth, që stadiumi i Prishtinës nuk e ka. Kemi nevoj për një stadium më të madhë, tuk e di tashme kërkesën edhe gjitha të, që tashme dëndalimi pikirisht të kjo. Komenti juaj për grupin Kosovës Ira, një grup shumë interesant, do të luajmë në Wembley, po normalisht edhe Anglia do të vjen Kosovë, që do të jetë interesant për gjithë fansat që Kosovës që duajnë Anglim, po edhe kështu edhe më gjerë. Tashme duke ditë kërkesën e madhe të shikuesve, tashme stadiumi Ademja Shari, po besoj që do tjetë jo vetëm stadiumi Ademja Shari, por dhe të tjetë të gatshëm që të presin komtare më dha, pasi që tash komtare do të vinë të dha. Unë nuk besoj që stadiumi Ademja Shari do tjetë i gatshëm për këtë falë,
është numri vogël I biletave, po tentojmë në çdo mënyrë. Duhet të shikues të dinë, sepse shpesh janë të frustruar nga jashtë, domethënë janë entuziazmuar me të drejtë. Ne kemi bërë hapin tjetër tash që të qesim biletat online nuk mjaftojnë. Janë me të vërtetë një numër shumë I vogël. 12.000, 13.000 sa janë. Kështu që në të ardhmen zgjidhja vetëm do të jetë stadiumi nacional atë që premtuam të ketë shpaku 25.000 ulse. Por për grupin po them kështu, është interesant se ne mendojmë po futbolli përcjellet krejt botën edhe në Angli. Edhe komentatorët atje në BBC ja ku në kanale duket English Telecom e kanë kurort puna te grupi jon ka thonë shpresojmë se nuk na bjen Kosova, sepse e dinë që është ngritje. Por ne do të qëndrojmë me këmbë tokën. Do të kuptojmë që grupi jon ka qenë më lehtë, por rezultatet nuk mund tash anashkalon. Tash thjesht edhe në spotin që kem quhet TEP, Top Executive Program, do të thonë kryetar dhe sekretar gjeneral 55 federatave evropiane. Spoti promovues I UEFA Nations League ka filluar për shembull me Spanjën, me Bale, Ronaldo për të dhënë gol, edhe përfundon brenda 2 minuta, përfundon me Zenela duke poshtë dhe gjithë me pamfleta Kosovo Kosovo. Do të thonë se kalon efekt edhe në këtë format të rit gara. Që është shumë e rëndësishme highlight-a që zakonisht para eventeve mëdha bën. Zotëri Saliu, fare në fund do ndalemi edhe te Kosova tashmë ka përfunduar shtinori I rregullt vjeshtor tashmë shtunën është edhe kupa do thot rreth I dytë kupës tregom çish po shkon se më duket që jo që kemi harru ligën Kosovës po liga e Kosovës tashmë duhet forcu duke di që kemi një Kosovë të fortë një përfaqësuese shumë po tash klubet janë më të motivuar me dihet që dhani parë dhe I dytë, në vërtet fitu si kupës, edhe në të alishtë dhani dytë, sigurisht marrin pjesë nga rëndë këntarë, dhe nuk është shumë fështi që të kalot një fazë 2, dhe me këto mund është me siguru ndo është edhe një 2 vite garat. Mendoj se po bëhen gara shumë interesante, janë vëdisu të gjithë, po punohet shumë me refer, me vëzhgus, me, thonë, me delegat në deshës, po ashtu nuk mos të harrojmë edhe futbolin e femra, edhe futsalin, nuk është një federatë që bash, më thonë, e vogël, sepse për I bënë gjitha aktivitetit që I bënë në federatat tjera. Unë mendoj që s'do ditë më shumë duke përmisu infrastrukturën, do t'ja mundësojmë gjenerata e treja që këndë punë më të mirë, sepse trenerët tonë janë në halët në la, nuk dinë ku me ushtru, si do mos tash kohë redimit, ku shtranë për të këndë visa. Paramenoni, kur ti kem tash 12 fusha sintetike, do të zgjidhë jashtë. Do të jenë dimensione më. Unë mendoj që kampionati I Kosovës së cilën herë më shumë po vjen duke bërë më interesant. Se Salihu duke të urur shëndet, më falenderoj shumë, edhe po besoj që do të shihemi në intervistën kur do të fillojë edhe stadiumi nacional, që do të jetë lajm shumë interesant. Unë ju falenderoj shumë që po përcjellim fund fundit jeni televizion shtetëror dhe unë jam pak institucionalist, po shfrytëzoj rastin edhe një herë të falenderoj gjithë bashkëdhjetarët tonë, jo vetëm Kosovë, po ata që janë jashtë që me aq entuziazëm na falenderojnë, na I përkrojnë futbollistët, sepse ne nuk luajmë, po futbollistët tonë, kështu që si sta trenerit, vazhdoni të ndroni sepse dal nga dalim duke bërë një nacion me rëndësi në Ballkan dhe në futbollin evropian. Faleminderit shumë. Faleminderit. Të nderuar shikues, ishim bashkë me zotrin Eroll Saliu. Prapa meje, siç po e shihni, legjenda e kësaj federate e sportit, këtij sporti, Fadil Vokri e ka këtë pjesë prapa të shumë çmimeve, po besoj që këtu janë disa prej çmimeve, se ka shumë çmime të tjera. Edhe ne bashkë me zotrin Saliu ju përshëndesim shumë nga zyrja e presidentit Vokri tashmë e presidentit Agim Ademi, presidentit të ri të federatës. Mirë pafshim. Edi falënderit shumë. Shumë falënderit edhe për të. Shëndet edhe për zotin Eroll Saliu. Falënderit për të informacion që sot për ne dhe për shikusit.